Ilir Meta reagoi 7 orë gjysmë pasi u arrestua. Në përmjet një postimi në rrjetet sociale, Meta shkruan dërë të tjera se u rëmbyen në mënyrë banditeske të eksashton se ndijet më i fort se kur. Rëmbimi im sot në mënyrë më banditeske tregon panikun e regjimit diktatorial nga ballafaqimi me të vërtetat. Ju siguroj se pas njohjes me vendimin e arrestimit tim, ndihem më i fortë se kur dhe besoj edhe shumë në pafajsinë time të plot. Ndihem krenar që jam rrëmbyer dhunshëm nga antishqiptarët dhe shqipfolësit vetëm për patriotizmin tim dhe mbrojtjen e interesave kombëtare. Ish presidenti i Republikës, ish kryetari i Kuvendit dhe ish kryeministër Ilir Meta u arrestua me urdhër të SPAK dhe akuzohet për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie.